10 plazhet më të bukura në Shqipëri. Ka shumë plazhe shqiptare dhe do të kishte qenë e pamundur të bëhej një listë e të gjithëve, derisa janë përzgjedhur 10 plazhet më të bukura të bregdetit shqiptar të Joni. Bregu i Jonit ofron një mjedis unik në zemër të Evropës. Në Shqipërinë e Jugut do të gjeni plazhet qiellore që ju nuk prisni. Malet me pamje nga dejti, natyra e paprekur dhe uji i kristalt, jo rastësisht në vitet e fundit, për shkak të plazheve të saj, Shqipëria është bërë një nga destinacionet turistike më popullore. Ka shumë plazhe shqiptare dhe do të kishte qenë e pamundur të bëhej një listë e të gjithëve, derisa janë përzgjedhur 10 plazhet më të bukura të bregdetit shqiptar të Jonit. Ksamili. Ksamili është cilësuar dhe si perla e Jonit dhe qëndron para ishullit të Korfuzit pak kilometra nga kufiri grej. Nga këtu mund të shkohet shumë lehtë në Sarandë, Rimini i Shqipërisë. Në këtë plazh të bregdetit të Jonit ndodhen ishuj, të cilët mund t'i eksplorosh me not ose me një udhëtim me vark, duke lënë prapa parkun kombëtar të Butrintit, një nga parqet më të bukura arkeologjike të Ballkanit, siti trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Karaburuni. Pamja e Karaburunit është spektakolare sepse ofron kaq shumë qoshe të fshehura. Pran bregut që rrethon Vlorën, qyteti i tretë i vendit, gjen parkun detar kombëtar. Mos e humbisni gjirin e gramës, të fshehur midis maleve shkëmbore. Në Karaburun, uji është kristal dhe ka shumë limane të veçuar me guralec të bardhë. Port Palermo. Porto Palermo është një gadishull i vogël në të cilin ndodhet kalaja e ndërtuar nga Ali Pasha Tepelena, politikani dhe guvernatori i shumë territoreve europiane të Perandorisë Osmane, në ndër të gruas së tij, gjatë shekullit të 19-të. Ky plazh shqiptar është vendi ideal për ata që e duan natyrën e egër. Sigurisht që meriton një ndalesë për shkak të dejtit, por edhe të kështjellës që mund të vizitohen. Dhërmiu. Një nga plazhet më të njohura dhe më të mbushura me njerëz në bregun shqiptar të Jonit është ai i Dhërmiut, i frekuentuar nga vendasit dhe turistët e tërhequr nga ujërat e mrekullueshme dhe të pastra blu. Gjatë udhëtimit do të hasni shumë bunker të shpërndar gjatë periudhës komuniste. Borshi. Borshi është plazhi më i gjatë në brigjet e Jonit, me 3 km vijë bregdetare është vendi ideal për ata që duan të pushojnë. Plazhi është i rrethuar nga natyra e lulëzuar e përbërë kryesisht nga pemët e ullirit dhe agrume. Ata që e duan ecjen mund ta bëjnë këtë në bregdet, i cili ofron dhe një zbulim të artit bizantin, ku mund të vizitojmë fshatin me të njëjtin emër dhe kështjellën. Himara. Deti blu dhe i pastër është karakteristika e plazhit të Himarës, i cili në vitet e fundit është bërë një vend shumë turistik. Këtu do të gjeni kryesisht gjire të vogla dhe të rrumbullakta me një pamje graduale në det. Gjithashtu ka edhe shumë objekte akomodimi. Perle e vërtet është qyteti antik në majë të Kodrës, ku mund të admirojmë rënojat e kështjellës së Himarës. Palasa. Palasa ndodhet pas llogaras në jug të Vlorës dhe është një shtrirje e bukur e bregdetit të vetmuar, ku vështirë se do të gjeni lehtësira për strehim. Kjo është arsyeja pse ajo është e dashur nga ata që duan të largohen nga turizmi masiv dhe që preferojnë kontaktin me natyrën. Qeparo. Në Qeparo, plazhi me guralec që në det ka një shtresë rëre, është një vend relaksues, por gjithashtu i pasur me histori. Duke shëtitur në këmbë mbërim në qytetin e vjetër mes rrugicave të ngushta dhe shtëpive me gur. Sigurisht, për të arritur atje duhet të bëni një ecje ku përball do ju shfaqet jali, një gjij vogël me një bregdet të mbushur nga guralec të bardhë. I rrethuar nga bare dhe restorante, është një plazh shumë turistik dhe i mbushur me njerëz. Gjipe. Gjipeja është një nga plazhet më të egra në Shqipëri, në të cilin mund të arrini me një shëtitje prej 30 minutash në diell dhe në ngjyrmët e kuqe të tokës me një distancë prej 1.5 km që zbret poshtë maleve. Uji i pastër dhe ngjyrë smerald, Gjipeja është i vendosur mes shkëmbinjve dhe gjatë ditës, në saj të dritës së diellit, ajo ndryshon ngjyrën. Vuno. Plazhi i Vunoit ndodhet midis maleve të brigjeve të Gjipes dhe Jalit dhe krenohet me një fshat të bukur me shtëpi prej guri. Këtu duket se moti është ndalur, natyra është e pazbuluar dhe zona nuk është e mbushur me njerëz, kështu që ju nuk do të keni rrezik të mos dini se ku do hapni çadrën tuaj të diellit.